Nga të qeja i Melçanit, uruam gjithë besimtarët Bektashin për festën në Zbutan në Vruzit. Qoftë dimri fundit i vështirësive dhe pas këti dimri të vështirë dhe këtyre ditve të vështira, arshin ditë të gëzuara për gjithë besimtarët dhe për gjithë qytetarët e Qarkut Korçës dhe qytetarët e Shqipërisë. Me ndihmën e Zotit dhe edhe me ndihmën e ditës të bekuar, së bashku ne do të bëjmë të mundur ndërtimin e rrugës edhe shtrimin e rrugës së teqesë së Melçanit për t'i lehtësuar besimtarve dhe gjithë komunitetit, edhe për t'i ndihmuar për investimin e jashtëzakonshëm që kanë bërë për gjithë zonën. Gëzuar me mbarësi edhe gjithë mirat.